është përfshirja vete Tiranës këta afer mafioze, arsyeja se pse një javë pas publikimit përkimeve zyrtare, ai nuk ka gjetur guximin as të distancohet e jo më të dënoi këta akt mafioz e të kërkoi ndëshkimin e çdo kujt të përfshirë në të. Është përfshirja drejt për drejt e drejtorit të përgjithshëm të policisë shtetit, e ish ministrit brendshëm Fatmir Xhafaj, e kreut grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla, arsyeja se pse askush prej tyre nuk kanë gjetur guximin të distancohen e jo më të dënojnë këtë akt mafioz e të kërkojnë ndëshkimin e çdo kujt të përfshirë. Prova e fundit e këtij bashkëpunimi kriminal nga Edi Rama deri tek dëshmitari i rem Fredi Alizoti është promovimi si drejtues i policisë Fierit i Andon Markos, që sot duhet të ishte në arrest me burg për veprën penale pengim i drejtësisë dhe bashkëpunimit kriminal për të fshehur një vepër të krimit organizuar siç është trafiku i drogës. Promovimi i policit të inkriminuar Andon Marko, që sipas përgjimeve të vetë prokurorisë paguan me para dëshmitarin e rem të qeverisë, është një tjetër provë se Edi Rama e ka zvendësuar shtetin ligjor me një sistem kriminal.